Në Durrës muajt e fundit po kryen riparimet e ndërtesave të dëmtuara nga tërmeti I 26 nëntorit 2019, si dhe ka nisur rindërtimi I dy pallateve që u shembën si pasojë dëmeve që pësuan. I emërtuar si procesi I rindërtimit dhe I vlerësuar nga qeveria shqiptare dhe bashkia e Durrësit si dinamik dhe I suksesshëm. Por sipas të rinjve demokrat dursak, realiteti në Durrës është ndryshe. Ngrihen skelat dhe bëhen vetëm suvatimet. Kushton më tepër të ngresh këto skela sesa të suvatosh këto godina. Shpreh drejtuesi I Forumit Rinor të Partisë Demokratike Durrës, Barjamaj, I cili shpjegon se vëmendje po I kushtohet vetëm ndërtesave që ngrihen buz rrugës kryesore. Pasi kryeministri u tall ke ofenduar kryesisht femrat shqiptare, nga ato femra që kanë dëshirë të kenë një ardhmë në Shqipëri dhe të ndërtojnë një karrierë politike, ka ardhur koha që të kthehemi në realitetin shqiptar dhe të flasim për hallet dhe problemet e shqiptarëve. Ktu jemi në lagjën 9 në qytetin e Durrësit dhe praktikisht çfarë po ndodh? Nëse godina juaj ndodhet në rrugën kryesore, bëhet hyrja e godinës, bëhet kapotimi I godinës dhe çon thel mund të themi që është pozitive. Por nëse shtëpia juaj, pallati juaj ndodhet në rrugën dytësore, praktikisht bëhet vetëm një suvatim. Pamjet flasin vetë, praktikisht punonjësit e bashkisë, punonjësit e qeverisë vinë, ngrenë disa skela, I fusin në gjuhën popullore nëse mund ta themi disa suvatime dhe largohen. Kushton më tepër të ngresh këto skela sesa të suvatosh këto godina që po bëhen tani për momentin. Sipas të riu demokrat, I cili është njëkohësisht edhe pjesë e listës së kandidatëve për deputet të kampit opozitar për qarkun Durrës, ky nuk është një problem që I përket vetëm lagjes numër 9, por të gjithë qytetit të Durrësit. Në këto kushte, kërkesa është e qartë. Rikonstruksioni, evidentimi I dëmeve dhe masat e marra duhet të jenë të drejta dhe të barabarta për të gjithë. Ky nuk është një problem që po ndodh vetëm në lagjen 9 qytetin e Durrësit, praktikisht kjo po ndodh në të gjithë qytetin e Durrësit. Dhe fatkeqësia më e madhe që po kemi ne si banorë të këtij qyteti është se kjo politika e fasadave që po zbatohet dhe po aplikohet nga të gjithë, pra nga Arion Velia dhe nga Edi Rama, po aplikohet në mënyrën më besniko-komuniste të mundshme edhe nga bashkia e Durrës. Kështu që jemi të sigurt që kjo nuk është ajo se çfarë duan shqiptarët, kjo nuk është ajo se çfarë duan dursakët. Ne kërkojmë drejtësi dhe kërkojmë që rikonstruksioni, evidentimi I problematikave me lidhje me tërmetin, masat e marra në lidhje me tërmetin të jenë të drejta, të barabarta për gjithë qytetarët shqiptar, për gjitha godinat që kanë pasur probleme në vendin tonë.